Selamu ala men la nebi e bade. Qysh tham edhe javën e kalum, inshallah, do të fillojmë me kapitullin e sehvi sejzdes, dhe sirë sejzde të cilat e bojnë ngjitjen, përmirësimin, elshimeve cilat bohën pa qëllim në namaz. Për ndryshe, sehu është haresa, mirë po në gjuhu, e ka edhe një tjetër kuptim, kur të bëhet ndonjë lëshim, edhe për para kësajna, nëse më varët se qëfar qëllime e ka, më varët prej pjesëzave të cilat përdorën. Pjesëza fi edhe anë. Nëse është anë, tash me përkëthyshi prej. Pjesëza anë, o anë salatihim sahun, ajtë kur anorë. Kjo, ky lëshim sankcionohet. Ky lëshim është me dënim. Edhe i rëndë është. E ka kuptimin ajet, wa an salatihim sahun. Sehu. Janë të shkujdeshëm ndaj namazit të tyre. Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anhuma, në komentimin e këti ajeti, thotë qëllimin e ka Allahu me këtë ajet, për ata cilt e shtyn namazin deri pak para se me dal koha. E fal namazin. Mranda kufive të saktum të namazit. Mirë po, pa arsye, për shkak të dembeliz e shtyn, hajt e fali pak ma vonë, hajt pak ma vonë, hajt pak ma vonë, kur të vjen koha për me përfundu, koha namazit, të ati namazit saktum, qatër qotë shpejt e shpejt e falë, wejlun, Allah pra kërcënohet Wail, alaikum salam. Wail është të mirët ata, alaikum salam, të mirët ata, por e ka edhe kuptimin Wail quhet një lugin në gjehnem. Pra, ata cilt, alaikum salam, e falin namazin, mbranda kohës saktume, mirë po, e shtyn namazin pak para se me dal koha, pa arsye, atëher aty në Allah po e kërcënohet, po thot, wailul musallin, e ledhinehum an salatihim sahun. Të mirët ata cilë të falen, edhe nuk janë të kujdesshëm ndaj namazit të tyre. E për ata qka është, wail, të mirët ata, por wail thamë është edhe një lugin në gjehenem. Por ku do të shkojnë? Po ata cilët hiq nuk falen, kur kjo po vlen për ata cilët falen, po ata cilët hiq nuk falen, çka me thonë për ata? Mirë po, këtu nuk e kem për qëllim me folë, për këtë kuptim të fjales sev, me këtë pjesës anë, por fi salatihim sahun, në namazin e tyre, janë të qkujdeshëm, a bon më mshelë krejtë mëse në tërheko vrejtën që tjerve musë në ndodhë kjo mo. Prej harese që ka ndodhë, atëherë kjo nuk sankcionohet, mirë po kjo përmirsohet, plotsohet me regullat të caktume të cilat i ka caktu, ligjvënësi Allahu Subhanahu wa Taala. Kjo diçka çka i ka ndodhë, por kjo është e përligjur, është e ligjësume, e ka qit ligjin, kur themi me shru e përligjur, ose është diçka obligative, ose është vullnetare, mirë po e ka vendin e islam, apo e kuptoni fjallën, me shru e përligjur, e ka vendin e vetë në islam, bohët, diçka çka bohët, është e pranushme, ose kjo tash çka bëhet, ose është obligim, ose është vepër vullnetare. Pra edhe kjo diçka çka i ka ndodhur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur i ka ndodhur, janë disa raste këto inshallah gjatë derseve vijuese do të ndalemi edhe do të kthehem tek këto hadithe disa herë, se këto janë bazë për me u argumentu se si duhet vepru në këso raste, në këso rrethana.
Kur e kanë tërheq vërejtin, se kanë tërheq vërejt, po e kanë pyt. Kanë ndodh, ka fal 2 reqate, kanë ndodh, ka fal 5 reqate. Pra dhe ka hjek edhe ka shtu. Kur e kanë pyt, ja Resulullah, a ndroj diçka në namaz? A u shpall diçka? Ose ke haru? As nuk kom haru, as nuk kanë ndru. Allah, na e falim 5. Dhulje din. Kjo biset po bëhet prezencë të sahabeve, cilë kanë dhonë selam. Plus nuk kanë qenë prezencë gjithë sahabe, disa kanë mendu se u kry, kjush me aparashtru këtë pyte pe i gamet, kanë darë për i gjami, s'kanë shku. Cilë kanë qenë ma afer, për ndëgjojnë këtë biset. Mesin e tyre Bubekri, Umeri. S'kanë mujtë ata me marat guzim me e pyt, e kjo dhulje din, radhullan e ka pyt. Erslan, nëse s'osh ndru, ama me haru, po ke haru. Se ne i falim 5. Ose rrës tjetër i falim veç 2. Po i pyt me u vërtetu. A është e vërtet, s'ka po thot, po e vërtet. Edhe është këthy, edhe pastaj regullë po nga të rekon. Mirë po, konkretisht e s'ka duhet me vepru, ma vonë do të vjetë me radhë, por këtu ka thonë një fjallë të madhe, për i gamiri sallallahu alaihi wasallam, innema ene besheru mithlukum. Me të vërtet, unë e om njeri si kurse ju. Enza kema të enza une. Haroj si kurse ju qka haroni. Fe idha anesit, fe dhe kiruni. Nëse haroj, më përkujtoni. Wa idha sheke e hadukum fi salatihi, fe ljetë harre e sawab. Nëse dikush për jush dyshon në namazin e ti, pro nuk din se sa i ka falë, fe ljetë harre, letë mbështet në ato ku i shkon mendja ma shumë, ku është ma shumë i bindur. 2 ose 3, 1 ose 2, 2 ose 3, 3 ose 4, mundohet me gjithë elemente ndihmëse me mujtë marë dherë të e vërteta. Edhe kur t'ja mërë mendja se e ka gjithë, po e mërë mendja se është 3-shi ose është 4-shi, atër ashtu vepron, e nëse nuk ka, hiç nuk e di, a është 2, rekqati 2, taj 3, hiç nuk e di, a është 3, 4, e mërë, ma të paktën. Mi poner mundot me orë dherët e sakta. Kesh ullën e knuat e hjatin, s'ka do thot, e tretat e koka. Jo s'ka knu spatat e hjat, e dytat e koka. Pro mundot kështu në vete pak, e bëni analiz të shkurt edhe të shpejt. Po nëse nuk ka rrethona ndihmëse për me e gjetë të vërtetën, atëherë merr më të paktën. Edhe çka bën fund, po thot pejgamberi alayhis salam, "Falyutim alayhi", tash e vazhdon namazin të u bazu në këtë vendim çka ka vendos tash. Thumma yusallim, jap selam, thumma yasjud sejdetein. I bën dy sejdë edhe prap jap selam. Po kryesore ke, prap do të kthejmë të kjo hadith shumë herë, por ajo fjalia, innema ene besherum, mithlukum, me të vërtet, unë e më njeri si kurse ju, ensa kema të ensa une, haroj që jush ju, haroni. Edhe, fe idha nesitu, fe dhe kiru uni, nëse haroj, më përkujton. Kujna i ka ndodhë kjo? Njeri u të i cili ka falë namazin me koncentrim maksimal. Askush nuk ka mujt, as nuk ka me mujt me fa namaz më të mirë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. As më ju afru deri në 50%. Ma tepër kur kush mund të më përfitu prej namazit të tij. Vetëm unë sa në e dyta namazit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra, or diçka tash mos habit në qysh prej namazit kaq. Jo dy gjëra të namazit. E pagun borxhin ton kashi Allahut edhe fiton sevape. Mundot borxhin gjithçysh duhesh me pagu. Mundot e pagun borxhin kur gjë nuk fiton. Shembull, kur ai i cili shkon te falltori, shembull, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur shkon te falltori vetëm prej kurreshtjes. E këto tash e zgjerojnë dietart të kohës më vonshme, ja shoni sy horoskopit, a vetë tekshyri çka po thot nuk po i besoj. Vetë tekshyri çka po thot nuk i pranohet namazi 40 dit. E kush shkon gjithsisht, kush e ledzon, ose e ndëgjon se pëjapin edhe në për radione, e në televizor,
edhe i beson dhe prej feje. Apo shë, sa rrezik është. E po këthem të kuj cili këto gjëna i bën prej kure i shties. Këtina nuk i pranohet namazi 40 ditë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. A do të thot se ky nuk fal namaz 200 kohë për 40 ditë, 40 herë 5, 200. Këto namazë nuk i fal? Jo, i fal, borgji i paguhet, mirë po, nuk ka dobi, nuk ka sevape për këtyre namazën. Sa do me u munduna, neve se këtë hadith i ka thonë sahabeve, këtu ka hyë edhe Ebu Bekri, nuk mundi me përfitu për namazët ma tepër se ne e dyta, pro as 51% s'munët, 50 e të poshtë. Edhe ka numru deri te 10-ta, deri te 10% që ka ardhur pejgamberi sa. E kur edhe këtina i ka ndodhur kjo, për të jetë mos flasim. Pra edhe këti robi të Allahut ma të devotshëm, ma të përpikt në ibadet, i ka ndodhur që prej haresës të bën ndryshime në namaz. Edhe hikmet e Allahut që më na mësoneve në rastet të tila, si me vepru. Për ndryshe, jonë këto tri loje të qëregullimeve në namaz, të cilat sankcionojnë dy sejgjde me i bo, të haresës. Ose shton diqka, ose jek diqka, dhe treta ose je i dyshimt. Në këto tri raste, është e ligjësume që të bonë këto dy sejtë, cilat qoftë për këty në tri rasteve. Mirë po, nuk do të thotë se në gjdo shtim, ose në gjdo hjekje, ose në gjdo dyshim, bonë se visejtë. Po janë, pra janë shtimet, mangësit, edhe dyshimet caktume, në të cilat duhet të bohën këto dy sejzde. Regulli par është që mos të bohët me qëllim. Qoftë shtimi, qoftë hekja, ose bohët me qëllim e prish namazit. Po shton diçka në namazit, ose po hek pri namazit me qëllim, kjo e prish namazit. Pra, regulli par ishte këto që regullime me u bo pa qëllim, prej haresës. Qoft në farz, qoft në namaz vullnetar. Nëse shton diçka me qëllim, në farze ose në sunete, në nafile, prishet namazi. Nëse shton ose hjek, ose ki dyshim, në farze ose në nafile, pa qëllim atër dush me i bo dy sejzde. Dhe këtu janë obligative këtu dy sejzde. Parashtrohet pyetja, qysh obligative po thuhet janë këtu dy sejzde në namaz jo obligativ. Në sens namazin a file, nuk është obligativ. Nëse don e fal, nëse don se fal. E qysh tash po thu për lëshim, për këtë qëregullim, me bo sejzde pa tjetër. Apo kuptoni, shqyqim të parë, pyetje logjikshme. Vetë namazis është obligativ, e që është po thu, dy sejgjit të në obligative. Kur vetë namazis është obligativ. Themi, djetarët përgjigjen, se gjdo namaz e ka regullat veta, të cilat pa tjetër duhet të kryhen. Qoftë namazi obligativ, qoftë namazi vullnetar. Pa ato regula, pa ato kushte, pa ato shtylle, nuk, shtylla nuk ka namaz. Ti nëse do një që më se falë, mirë, por nëse vendos me falë, atër dush me përmbajt regulave. Po e marë një shemblë krejt banal, ka regula si futbol, lojnat zyrtare, pa edhe lojnat miqësore, njëtë e të në regula. Me këto miqësore, polim qysh dush, edhe aty kanë regula. Bile për çka? Për rekreacion. Soare kom se këtë shembull. E qka ta mërmenda për ibadetin ma madhështor. Për ndryshe, nëse e bon me qëllim,
që regullimin, shton ose hjek, atëher është rrezik me hy në ujna shumë të rrezikshme, vdekje pruse, se kthehet në tallje. Me çka do qoftë, nëse njeriu tallet prej feje diçka, dhe prej feje. E billahi, wa ajatihi, wa resulihi, të stehziun, la ta atediru, kad kefertum ba dhe imanikum, a me Allahun, me fene ti, me pejgamberin e ti, po talleni, mosu arsuetoni se keni bo kufër pas besimit. Çka do qovë prej feje? Me u talë, del prej feje. Pra për këtë skak, edhe në nafile, nëse bon këto lëshime, këto qëregullimet të pa qëllimshme, atër edhe në nafile duhet me u bo përmirësimi i atyre lëshimeve. Po filloj me shtimin, e do shkojmë pastaj, vjen me radhë edhe hjekja edhe pastaj në fund dyshimi. Por të shtimi ka pak ma shumë që ka të flitet. Fjala është nëse shtohet diçka prej lëvizjeve të namazit. Jo që ka nuk jonë të namazit, ajo që ka është e namazit. E këto janë katër mundësi, nuk ka ma tepër, se katë, të cilat me vete e të rjekun se visezi. E para, nëse shton qëndrim në kombë, kiam, kur mërë të me bo këto, kur duhet me qenë ullur, kjo është në kombë, ka shtu. Ose ka shtu ullje, kur duhet me qenë kombë, kjo është ullur. Ose e ka bo rukun, kur s'duhet me bo rukun, ose ka bo sejzden, kur s'duhet me bo sejzden, pra këto katra e nështime. Qëndrimin komb, ulja, rukuja, sejzdja. I bon, jo në vendet të vete. Pra, tham fillim, këto janë të gjitha lëvizjet të namazit. Kjami, është i namazit, ulja, të shehudi, është i namazit, rukuja, namazit, sejzdja, namazit. Nuk po folim për lëvizjet të cilat nuk jom pjesë të namazit. A pe kuptoni? Se ka shtim, ka lëvizje të namazit dhe ka lëvizje të jo të namazit. Me ec, është prej namazit me ec. Së është, për këto ma vonë do të folim. Munët edhe këto me shtu, ecja. Qoftë para, qoftë mrapa, qoftë majtas, qoftë djaltas. Me ushtri. Asë kësë është e namazit. Pra është fjale për ato lëvizje të namazit. Tu dirë se janë të për juve të rëndësishme, edhe pasi që kështë dersi i parë, sa s'kanë hupë, ju tregoni edhe tjere që tajteve, disa dersi me radhë, do të folim për sevisezje. Se thuja, ndoshta masum të pyti që ka po kemë për sevisezje. E inshalla, do të spjegojmë kështu në detaje, me u dhunë regullin, parimin me u dhunë, edhe pasaj vetë, hisë keni me pasë nevoj inshalla me pyti. Në qka qalojnë edhe për fatke që dhe hoxhalla. Momente caktu ma zdin që ish me vepru. Se duhet rëndësisht me mësu me edit. Nuk janë harua, edhe harua s'ka dyshim mirë po me prej pytjeve s'munsh me mësu fel. Tu e parashtru pytje. Nuk mësot feja, tu e parashtru pytje. Se pytja është konkrete për ndoni problem konkret edhe e merë përgjigjen të shkurtum për qatë qka po pyt. E ki horizontin e ngushtum. E këtu tash spjegohet për sevisejz dhe inshallah. Ka edhe lëvizje tjera të cilat bohën edhe jonë të namazit, mirë po nuk ndikojnë në qërgullimin e namazit. Si ku shambull me ngritë durt, aty ku nuk ngritë në durt, kjo nuk e prish namazin, as nuk tërhek me vete me bo se visezde. Pra, tham, këto katër lëvizje, jonë, qëndrimin e kam, kiam e dinë, kiam është pozita, pjesë përbërse namaz, shtylla namazit, pasi nuk ka namaz, edhe në cilën
pjesë namazit lexohet Kur'ani. Është ula të shehudi, ku e lexon të hijatin, salavatet dhe duat, është rukuja edhe është sejzde. Këto katër lëvizje janë. Pra shembull, nëse e bën dy rukuja, nëse e bën me qëllim, prishet namazi. Nëse i bën tri sejzde me qëllim, prishet namazi. Nëse kur duhet me qenë kom ullet, me qëllim, prishet namazi. Nëse ullet, kur duhet me qenë kom, me qëllim, prishet namazi. Me përjashtim të cekum se, a për të për jume mos të haroj më së ne. Moj me një dur ato mos me nëzirë. Duhet me cek se dy rukuja është fjala për gjitha namazet jashta namazit të eklipsit, ku nxinet dielli ose hana. Aty ai namaz falet me dy rukuja. Edhe vlen për çdo namaz ku ka ruku edhe sejdë, çka do thotë se nuk vlen për namaz të xhenazës, sepse aty qysh me bo sevi sejdë kur në sens nuk ka ai namaz, nuk ka sejdë. Po shkojmë prej matmadhës, shtimit matmadhë që ka mundët me qenë. Nëse shtohet një rekat, nëse është namazi, dy reqatësh e shtonë tretër, nëse është tri e shtonë katër, nëse është katër reqatësh e shtonë të pestë. Qka vepron në këso raste? Tash, parashtrohet pyetja, kur e merë vesh, jo, pa ka unë e këtheme të përë. Jo, krejtë po në qashtë, bashkë. Kur e merë vesh? A para selamit, a pas selamit? A merë vesh para se me përfundu, ose gjatë falje se këti reqati, a merë vesh kur te përfundon këtë reqati dhe është në tehjat në ullje? Pejgamberit edhe kjo i ka ndodhë, sallallahu alaihi wasallam, Buhari e Muslim është hadithi, e në ulemma shalla khamsen, transmeton Abdullah ibn Mesudi, është thonë se i ki falë 5, qka tha më dhe pak më përës, është vërtetu, i ka pyte dhe sahabe tjerë, pastaj është këthy, edhe i ka bo 2 sejzde. Pra kjo i ka ndodhë, pasi që ka dhonë selam. Mi pa na, po shkojmë me radhë. Nëse e shton një rekat, edhe e dikton, e merë vesh, i kujtohet, pas selamit se i ka falë, shembull, drejk 5 reqate, ose i kindi, ose jaci 5, ose akshamin 4, ose sabahun 2, ose namaz e vullnetar 3 guta qka jon, përveç vitrit 3-3, gjitha namaz e vullnetare falen 2 reqate. Nëse e merë vesh, pasi qka dhun selam, atër qka bon, i bon 2 sejzje dhe prap jep selam. Me kash përfundon. Mirë po kuptohet, jo shumë ma vonë pasi që ka dhunë selam. Sikur se ajo biseda shkurt çka i ka ndodhur pejgamberit alayhis salam, mirë po, nëse kalon kohë më e gjatë atëherë, prej fillimit e fal namazin. Nëse i kujtohet se ka shtu para se me dhunë selam, atëherë kthehet aty në atë moment kur i kujtohet. Është që shembull reqatin e 5. Është të e lexu Kur'an, po i kujtohet se është në reqatin e 5. Çka bën? E ndërprejnë leximin edhe më nërë kthehet ullet. Hajde, e ka lexu Fatiha, po shkon në ruku. Në ruku i kujtohet, më nërë ndërprej rukun edhe kthehet. Shkon në ullje. Tehjatin, salavatet, duat, jep selam, i bën 2 sejzde, prap jep selam. Pro kjo është përshtim. Argumenti është hadithi, thamë cilin e transmitojnë Buhariu edhe Muslimi, se i ka falë 5 reqate pejgamberi alayhissalatu wassalam, edhe pastaj është kryer dhe i ka bërë 2 sejzde. Edhe i ka thonë atë fjalë që ka cekëm në fillim,
nëse dikush prej jush dyshon, vërtet unë jam njeri sikur se ju, haroj sikur se haroni, kur të haroj, më përkujtoni. Argumenti tjetër, ka pra disa raste, mos t'i numroj, por edhe disa dietare kanë dhonë një argument logjikshëm, pse bohët sejdja pas selamit. Sepse vetë sejdja është shtes, a është shtes, këto dy sejdje. Vetë sevi sejdja është shtes. Qashtë edhe ti kështu, edhe këto me shtu po të bon dy shtesa, për këtë shkak e bon pas selamit, mirë po, pas yre dy sejdjeve dush me bo prap, e me dhon prap selam. Pra tham, kur ti kujtot, me nërë duhet të ullet, të kthehet në tehijat. Edhe e lezon tehijatë nëse se ka lezu tehijatë. Qysh me lezu tehijatë nëse se ka lezu? A mundodh me lezu tehijatë e muqu, reqatin e pest? A mundodh? Mundodh. Ose në saba nuk jep selam, habitet, me ndonë se po falë do një tjetër vakt, do një tjetër kohë dhe qohët në tretën, ose në drek, ose një kindi, ose një jaci, është ullja e fundit, e këj me ndonë se është ullja e parë, edhe me mendje ti po qohëna në tretën, a në esenca e po qohët në pestën, reqatin e pestën, edhe kjo mund ndodhë. Pra këj me në erë këthejet, i bon dy sejtë, mërtet jep selam, i bon dy sejtë dhe prap jep selam. Pra, duhet kihet kujdes se mener duhet kthehet ai cili fal namaz duhet kthehet në ulje. Pra, e kem fjalën për çka e kem fjalën? Alaj te shtimi i një recati. Nuk është shtimi i rukus, nuk është shtimi i sejdës, po shtimi krejt një recati. Mener duhet kthehet aty ku ka gabu. Aty ku është dasht me qenë, kthehet pra në ulje te hijat. E ka edhe disa, thot Ibn Uthejmin, rahimullah, edhe disa prej xhallarëve, gabojnë edhe thojnë pasi e qu, nuk bën me u kthy, e përzin me uljen e parë. Ulja e parë është vaxhib, nuk është shtyllë. Ndërsa ulja e fundit është shtyllë e namazit. Dallon se namazi përbahet prej kushteve, kena shpjegu kushtet, këto janë pjesa hyrse, para se me hynë në namazë. Abdesi është kushti i namazit. Nuk ka namaz pa abdes. Me u kthy ka kibla është kushti i namazit. Edhe dallimi prej kushtit tham, edhe prej shtyllës, është se prej fillimit deri fund të namaz duhet të kryhet kushti. Ndërsa shtylla vetëm është pjesë përbërëse e namazit. Duhet smunësh me thonë dy recate i fali me abdes, dy recate pa abdes. Kështë kusht. Gjatër namaz dush me qenë me abdes. Gjatër namaz dush me konë i këthym ka kibla. Gjatër namazit dush me konë kone caktume. Gjatër namazit dush me i pas vendet tërshme të mbulume. Gjatër namazit dush ti vetë me qenë i pastër, teshat pastër dhe vendi ku falisht i pastër. Ndërsa gjatër namazit nuk jene ruku, nuk është shtyllë. Gjatër namazit nuk jene kiam, është shtyllë. Pra, namazi ka shtyllat, para prakisht i ka kushtet, shtyllat, farzet edhe sunetet. Edhe shtylla patjetër duhet kryhet. E bon sevi sejdën, mirë po edhe shtyllat duhet kryhet. Ndërsa farzin, hiq pa e bo, vetëm e sevi sejdën e mbulon. Pra, ulja e par, është obligim, por nuk është shtyllë. Për shkak nëse qohësh në recatin e tretë, pa u ullë, e këto do të këthemi kur të vim të kapitulli 2 të hjekja, se këto të kehjek, e kehjek ulljen e parë, të hjatin e kehjek. E këto në vërtet nuk këthesh, se edhe kjo i ka ndodhë pejgamberit a.s. Nuk është këthy, ka vazhdu po fund e ka bu, dy sevi sejzdi i ka bu, para se me dhunë selam, se ka hjek. Ma gjërësisht, kur të vjen koha, do të flasim për këto. E përzin këtë ullet par me ullin e fundit. Pse te ullet par nuk këthehësh
je qunë reqatin e tret me njëherë pa e kënu të hijatin. Edhe këtu tash po qosh në reqatin e pest, këtu po themi se këthesh të hijati, e këtu po themi se nuk këthesh të hijati. Sepse të e para nuk është shtyllë të hijati parë, ndërsa e dyta është shtyllë. Për e përshka këthesh. Pra, kur do që të dikton njeriu se është ngrit në reqatin shtes, duhet me uktyn të hijat. E kryn leximin, jep selam, i bon dy sejzë, prap jep selam. Ma mi kuptohet me disa shembull. Shembull thot, nëse njeriu quhet në reqatin e tretë, me njerë pas të dytës namazin e sabahut, çka bon? Me njerë kthehet në të hijat të shehut, ullet, kënën të jatin, salavatet, pa marë për asysh, sa ka qëndru në komë në reqatin e tret. Po edhe nëse është në sejgjde të reqatit tret, i ndërprin sejgjdet, edhe këthet, sërë s'ka nevoj mu që në komë apet mur. Po qërështu që është vetëm i ndërprin sejgjdet edhe është në ullje, me njerë fillon me ledzu të jatin, salavatet, duat, jep selam, i bon dy sejgjde, edhe prap jep selam. Me këto përfundon. Shembulli i dytë, je udhëtar, je musafir, katër reqat që ti falë dy, quhët në tretën, është habit. Qka bon kjo, a këthejet a nuk këthejet? Këtu ka dy mendime të djetarë, më varësirë se ajo, qfar dispozite të djetarë ka shkurtimi namazit, si udhëtar. Ka disa djetarë thojnë, është vetëm një lehtësim shkurtimi namaz, nëse don e merë këtë lehtësim, nëse don nuk e merë këtë lehtësim. Nuk është obligative. Vetëm Ebu Hanifa, prej 4 medheve, thoshtë se farz është me shkurtu namaz. Kur je u thartë, pa tjetër dush me shkurtu namaz. 3 medheve tjera thojnë, nuk është obligative. Nëse don e shkurto, nëse don nuk e shkurto. E më varësisht nga kjo, ata që thojnë se nuk e kjo obligim e shkurtu, atër thojnë, vazhdo, ndash vazhdo, ndash këthe ullu. Mirë për e vërtetë orë se duhet me shkurtu. Pra në këtë meselje Ebu Hanifeja ka qëllu, tjerë kanë gabu. Jo se na po thojmë, po djetarë tjerë, kur i kanë marë argumentet, i marë në hadithet, edhe vinë për fundim se obligim është me shkurtu namazin. Kështu që edhe ai cili është udhëtar, është musafir, nëse quhet prej habis, në reqatin e tretë edhe kë kthehet me njëherë të jatë, e lezon të jatë në ullje, lezon të jatin, salavate, duat edhe jep selam, bon dy sejtë dhe prap jep selam. Shembulli tjetër, namazi i natës, shembull teravit, quhet në reqatin e tretë. Tu tash, tu të na qka po bëhet, me qëllim po quhet, kjo nuk ka namaz. Se hadithën Buhari e Muslim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qiyamu lejli methna methna, namazi natës, është fjala vullnetar, falet dy dy, çdo dy reqate dush me dhonë selam, e ka qitë këtë regull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është edhe një hadith në Ebu Davud, salatu nehari wa lejli methna methna, namazi ditës edhe i natës, dy dy. Pra edhe sunetet, cilat qoftë, përveç vitrit, duhesh pas reqatit dytë me dhonë selam. Nëse qëllimisht nuk jep selam, u prish namaz. Për fatë keq, do duhet me thonë, kush i falë, teravit, të çdo katër reqatit me dhonë selam, nuk ka namaz atë. Ndoshta prej ati dhikri kanë diçka përfitim, mirë po definitivisht namaz atë nuk ka. Por, nëse prej haresës quhet në reqatin e tretë, edhe ky vepron njësoj, kthehet ullët, të hijatin, salavatet, duat, jep selam, i bon dy sejzë dhe prap jep selam. A keni qartë këto? Ose i falë në ato vende, po afrohet Ramazani, ku falët çdo dy reqat, me dhonë selam, a i problemitetet të tesh, tash atë të jetë, anizet ajo tjetër. Po kjo, sidomos edhe tham, hajde për ditës, mirë po edhe kjo është e vërtet, edhe sunetet e ditës, çdo dy reqat, jep selam, të Ebu Davudi, hadithi sahih, Shejh Albani bën sahih, të vërtet hadith, por për të natës nuk ka diskutim, Buhari Muslim është hadithi,
absolutisht nuk ka kur farë diskutimi. Këtu nuk ka arsyetim, edhe krejt djetarë thojnë, kush çdo katër rekat, jep selam, ai nuk ka namaz. Imam Ahmedi, imam i ehli sunetit, thot, ai cili namaz natës, thuja dhe teravi, me qëllim, quhet në rekatën e tretë, është sikur se në namaz sabat, farë sabat me quhet në rekatën e tretë. A ka i namaz? Se po qosh rekatën e tretë, po du mi falë 4 sabat. Po kom qef me falë. E Allah ki qef mi, po zbon, s'ki namaz të. Qashtu është edhe namazin natës me u quhet me qëllim. Pra duni me pas kujdes, ose e falë vetë, gjdo dy rekat i apë selam, ose e falë në ato vende ku falën gjdo dy rekat i pëtë selam. Pa marë parasysh, asë një arsuetim nuk vlenë me thonë, ky ven po pëlqen, kështu po pëlqen, jo, kjo mirë, kjo, nuk ka kur farë arsuetimi, nuk i drejt me u falë aty ku gjdo katë rekat i pëtë selam. Nëse janë lëvizje tash të cilat nuk janë prej namazit. Pra, thamë, nëse janë lëvizje të namazit, nëse janë me qëllim, prishet namazit. Nëse janë pa qëllim, e plotëson me sevisejde. Por nëse nuk janë të namazit, lëvizjet, atëherë, dalohet, gjithësirë duhet spjegime shtes për me i bo analizat që me thonë se si duhet me u vepru në aso raste. Pra, nëse janë shumë lëvizje, ma shumë se s'ka është me thonë tradita ati vendi. Pra, nëse njerëzit kur të shojnë ka bo lëvir, kësë është namaz. Nëse e kanë atë binde se kësë nuk është namaz, prishet namazi. Nëse thojnë, ka bo lëvizi, po kjo është në namaz, nuk prishet namazi. Pra, nëse janë shumë lëvizje, nëse nuk janë të namazit, nëse bonë në vazhdimësin, kontinuitet, jo me ndërprerje, edhe nëse bonë pa arsyje. Sepse nëse bëhet me arsye edhe nëse janë të shumta, atëherë nuk prishet namazi. Qysh, friga. Allah po thot subhanu wa ta'ala. Në ajet kur'anor. Kur është njeriu friksohet, ka frikë, vejnë heftum ferigjalen e urukbanen. Nëse keni frikë, atër në këmbë falni duke ecur. Po e falë krejt namazin, hiq pa unon, veç pa ec. Se po ik, po tutët. Jo ka bo pak lëvizja, shumë lëvizje. Shumë lëvizje ka bo. Ka ec, shumë ka ec. Me qindra hapa i ka bo. Vazhdimisht po ec. A e prishtë namazin, si prishtë se Allah, po thotë. Kur'an, a jetë kur'anor. Nëse jem frikë, pra nëse është me arsye, edhe nëse janë shumë, edhe nëse janë me qëllim, nuk e prishin namazin. Pra, fjala është, edhe ecja nuk është e namazit, nuk janë lëvizje të namazit. Pra, nëse janë lëvizje jo të namazit, nëse janë shumë, nëse janë pa arsye, shumë në tradit të ati vendi, atër e prish namazin. E që është tash në ibadet me marë ndim traditën? A mundët me qenë si referencë tradita një vendi? Pra mundët me qenë, se kjo i ka ndodhë dhe pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Shembull. Nëse njeriu falet edhe e ka fëmin e vogël, e ka pran, po e man me dorë. Shtash bon lëvizje te për ta. Shkon ruku, e lëshon. Quhët e kap. Shkon sejzde, e lëshon. E kryn sejzde, edhe e man pak të sejzde.
pse e bën këto se po tutet për fëmi, ose hupët ose s'ka kujna me elon, mundet me ndodh, edhe këto janë, sidomos femnave, mund t'i ndodh kjo. Edhe pra, ka shumë lëvizje cilat nuk janë të namazit. A prish namazin? Nuk e prish namazin. Pse? Sepse kështu ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, e ka pas në krah, në dorë të e majt, Umame bin Zeynep, Umame, radhuana mesën e vetë, qikën e qikës, qikën e Rebijës, Rebije ka qenë dhondri pejgamberit alaihi sallatu sallam. Edhe ka shku në ruku, e ka lëshu, është qu, e ka marë, ka shku në sejzde, e ka lëshu, është ngrit pej sejzdes, e ka marë, është qu në kom, ka po shumë lëvize, kush e ka bo këto pejgamberi alaihi sallatu sallam. Pra, gjitha këto shumë lëvize, nuk e prishin namazin. Shembulli i dytë. Nëse jetë u fal, jenë shtëpit u fal, dikush po troket në derë, shkon për para, je i këthym, drejtim të, ku dush me koni këthym? Kiblës. Nëse ki derën drejtim të kiblës, ec e që i derën këthejhësh. Ose shkon djathtas, pa e këthy gjoksin prej kiblës, se derën e ki krahën e djath, ose të majtë, ose mrapa, për që me kush që me majtë gjoksin të këthym ka kiblja. E bon këtë pun edhe nuk e prish namazin. Pse, sepse kështu ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, tregon Aisha radiallahu anha, se trokita unë ender, masjeri pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam duke qenë në namaz. Rasti tjetër, po këthejmë prap, ma herët e përmendëm, namaz e eklipsit, husuf, ose husuf, kur nxinët diell ose hana, ky namaz është farz obligativ është. Duhet me u fal, edhe duhet me nxitu në namaz. Jo me marr me këqyr, a shkojnë në këqyr në fotografojnë. Ky është shenjë prej shenjave të Allah subhanahu wa taala. Pejgamberi sa më shqetësu është dridh, është shumë është friksu. Kur ka bëu diçka pejgamberi sa selam nuk e ka pas veç sa për sy e fase. Kur thotë se është friksu, e për në më është friksu. E për pak e për shumë nuk është friksu pejgamberi sa selam. Po kush garanton se nuk është ky dënimi i Allahut? Kush po më garanton se nuk po na shkatron si tash? Dhe ka thon Bilal, thirrë me në namaz me ardh. Obligativ është ky namaz. Dhe mranda në namaz se në kohën e ti jetë gjatë jetës e ti vetëm njerë kanë zonë është bo eklipsi i djelit. Edhe ka ecë për para sikur me desht me kap diçka, pastaj ka ecë mrapa sikur kur të mbrohësh prej diçkafit. Pra ka bo ecje, deri sa thojnë sahabet, se stash duhet, kur ka shku mrapa, duhet me abo vendin. Edhe safat thot edhe na shku mrapa, deri sa na fteti për muri. Edhe pas na, kjo krejt në namaz, pastaj ka tregu se e posh gjenetin edhe deshta me i morë ndo një fryt për i gjenetit. Mirë pos mu leju, po të kësha morë, ndo një fryt për i gjenetit me pru këto, i shkatru kjo botë. Pastaj e posh gjenemin edhe mroke nxehtësia e gjenemit edhe u mbrojsha i kësha e të shë. Pro e ka bu këto ecje se ka prish namazin. Rasti tjetër, kur du ka bo, ja ka ndërtu mimberin me tri shkallë, edhe, po thot, teme a hudbe të sotit është namazin. Po është këty ka kibla, se kur e manë hudben, imami është i këty me ftyr ka gjemati, me shpin, pri kiblës. E i gamë sa sëmë, jo ka këty shpinën, gjemati të këty ka kibla, Allahu Ekber. Po demonstron, praktikisht po tregon se qysh falet namaz. Tema, hutbe a sotit është namazin. Kështo hutbe ka mojt pejgamberi sa sëmë. Nuk është marë e merë lekenin, e merë ujin, edhe thot, me thonë, tema a sotit është abdes, qysh mirë të abdes. Edhe tregon praktikisht qysh mirë të abdes. Sahabes kanë thonë, namazi falet kështu. Po ka thonë qyre, po i falit dy reqate edhe këshyrë një mirë. Kjo është namazi pejgamberi sa sëmë. Ose Uthmani radhiallahu anhu ka thonë, birëm një ujë,
kanë pluqyre, po marë abdes, kur ka përmundu, kjo është abdesi pejgamberit a.s. Jo me goj me kalzu, ilon dur të bon, këto e bon, ato bërë. Këshyrë mirë, hapisyt, demonstrim praktik, që kështë islam. Edhe, namazi që ka ka, ruku, e ka bon shkod rukun, sezi, na mund shme bon shkod. Mimber, s'munësh, ka zbrit posht, mra pa tu e shku, s'pa jak then, gjoksin, kiblës, po në drejtim kiblës, po shkon mra pa. Në rajt mimberit, po largot hala, po i bon dy sezi prap po e vazhdo në reqatin e dytë, prap po kthehet, po i bon dy sezi dhe reqatin dytë, te jatin e dhe po e pselam. Shukosh namazin. Ka bo shumë lëvizje, ka bo shumë lëvizje. A ka prish namazin? Se ka prish namazin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këto ka bo. Shembulli tjetër, tash, e ka cek shembullin, kur je në kalje ose në deve, e tash na qka themi, kur je me volan, në kerë, se na filet, falen edhe në mjetë të udhëtimit, sa shko lëvizje, sikur se, frena dizgjinat e kalit ose devës, edhe aty ka lëvizje, minë grej, majtas, djaltas, nisoj gati si vëllar. Edhe kështu ka vepru sahabet, edhe pejgamberi sasla, ka bo shumë lëvizje me dur. A e prish namazin? Nuk e prish namazin. Pra edhe kur je me kër, edhe ki i vëmendje në këshyr, edhe i gra, edhe i fal në filet. Edhe kjo nuk e prish pra namazin. Ska mërë të mendojnë edhe me këtë shemblë po e përfundojnë për këtu shtesa, edhe krejtë person të po e përfundojnë, po kru është, po të bërë me u kru. Nëse shtrëngohësh, apo të upë koncentrimin, pa të shimë të upë koncentrimin. Se mendin e ki aty, po të pengon, së më mund është me u koncentru, nëse është me zo, me ndëgju, që ka po lezon i mami, nëse është pa zo, ti që vetë që ka po lezon. Atër që ka po një bërë një vizit edhe kruhësh, edhe rahatosh, kthesh në namazë, a këtu si mos me konë, me trupje, po me mendje, nuk jene namaz. Se vendit se këtu në trupit, po të kruhët. Edhe e krun, edhe shlirohësh, edhe, kushtimisht me thonë, kthehesh në namaz. Do të vazhdojmë që smujtëm me kry për shtesa, inshallah, vazhdojmë dersin tjetër. O sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.